E a menina disse, kam qenë specialist, dikur, tash jam pensionist, me gazin. Specialist me gazin, ha? Po, mund në Po. ndihmosh në mendim. Tani mendimi është kështu, mendimi im. Duke e njohur shumë mirë gazin, sot njerëzit po jetojnë, po flenë gjumë me vdekje. Pikat më kyçe, më kritike janë plazhet. Të gjitha godinat, mund thuash mbi gjysmat, që banorët ose plazhista shkojnë e marrin ndërtesa ku gatuj vetë. Ato kanë vetëm një dhomë, që flenë gjumë, që kanë dhe gatimin brënda. Të Po. gjithë kanë një bombë brënda. Flenë gjumë me vdekje. Me vdekje, një rrjedhje me vogël, po tjetë atje, me dyrë të mbyllura në natëm, me dyrë të mbyllura në natëm, a i do të thotë që në mjesë ata në gdhjen të vdekur, pa e marrë vesh fare. Tashi, gazi ka një veti që është pak me i rëndë se sa ajri. Edhe ati ku janë këto bombula të vendosura që shteti du të veri një liqë edhe një kontrol shumë të rrët në gjitha ndërtesat ku gatuhet bombulat e gazit du t'jenë përjashta. Po. Asnjë du t'jenë brenda, me liqë du t'jenë përjashta. Tani, mi afton rrjedhja me vogël, po tjetë ati, sigur një bombul për supozoj nga këto të zakonshme që bëjnë kafen, në qo se rrjetë mund me aqë si përfaqe se kanë ato godina që rrinë ata 3 me 3 ati, 3-4 veta, brënda mund të vdesin gjithë. Me 20% gaz, me 3 herë të marrë shfrym, do të, me fjallë nuk besh me ke mbaruar, ke vdekur në vend. Po. Sepse aji e sposton oksigenin, sposton aerin nga ambienti. Tani shteti do të veri dorë, do të veri jo të veri dorë, por të veri një kontrol urgjent në të gjitha zonat e plazhit, ku janë gatimet, kontrol edhe ku i mbajnë bomblat.